duan të rinqallin ku qedrën Berisha, shpërthen Romeo Hara. Juristi Romeo Hara ka ironizuar përmes një postimi në rrjetet sociale peticionin e ndërmarr nga Berisha dhe mbështetësit e tij për largimin ambasadores Kim nga Shqipëria. Juristi ka thumbuar dhe gjithë mediat që i bëjnë njehon këtij lajmi. Dalldia e sahanit politik shqiptar. Për të rinqallur kuçedrën Berisha, çdo gjë u vot u grabit nëpërmjet Berishës nuk mund të mbahet pa Berishën, qoftë ai jashtë kohe dhe i katandisur dhe në një dordolec. Fundi përveç se tragjik, gjithmonë është dhe komik. Shkruan Romeo Karak.